Legjislatura 10 duhet ta zgjedh presidentin, duhet të evitojmë zgjedhjet e reja të cilat janë të panevojshme dhe nuk sjellin gjë të re. Legjislatura e 10 nuk i ka as 113 javë, e që do të ishin rreth 2 vjet, i ka veç se 113 ditë. Pra, me 28 dhjetori kemi mbajtur zgjedhjet, po atë natë kemi pa rezultatin, kur s'ka qenë më i qartë dhe tash këta 120 deputet duhet që t'i funksionalizojnë institucionet në plotni, kemi kuvend, kemi qeveri, duhet të kemi edhe president, duhet të pranohet dhe respektohet rezultati zgjedhjeve dhe duhet të funksionalizohet ai. Lëvizja Vetëvendosje me partnerët e saj i ka 57 deputet, si mazhorancë jemi me 66 deputet. Natyrisht që pranimi i rezultatit nuk kupton që PDK-ja ta kuptoj që janë 22 deputet, janë 1/3 e mazhorancës dhe duhet ta mirëkuptoni edhe pozitën time të vështirë, sepse Lëvizja Vetëvendosje ka arritur 51.1% të votës popullore dhe ky është një rezultat i papar, prandaj edhe vitin 2026 do duhet të sillemi në përputhje me këtë rezultat. Unë i kam ofruar kryetarit PDK-s, Bedri Homza, që të bëhet një rokad ndërmjet kryetares aktuale që është edhe ushtruese e detyrës presidentit Albulena Agjiu dhe nën kryetarit PDK-s që në këtë rast është Vlora Qitaku. Pra, lirisht, PDK-ja le ta bën kryetar Bedri Homzën, kryetar të kuvendit, ose Vlora Qitakun. Albulena Agjiu bëhet nën kryetare e kuvendit, edhe vazhdojmë tutje, edhe besoni që kjo nuk është pak, sepse Albulena Agjiu ka ma shumë vota se Bedri Homza. Dhe Albulena Agjiu ka gati 4 fish ma shumë vota se Vlora Qitaku. Pra kjo është një koncesion i madh që e bëjmë ne, që Albulena Agjiu t'ja liroj vendin Bedri Homzës. 4 veta në Vetëvendosje kanë ma shumë vota se Bedri Homza. Përveç meje, Glauko Njufca, Albulena Agjiu edhe Hekuran Murati ka ma shumë vota se sa Bedri Homza. Ndërkaq, nëse e krahasoni me LDK-n, 10 veta në Vetëvendosje janë më të votuar se sa kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku. Për shembull, a e dini që Ejop Maqedonci, që ka qenë me numër 16 në listën e Vetëvendosjes, ka ma shumë vota se Lumir Abdigjiku. 10 veta në Vetëvendosje. Nëse bëhen bashkë grupi parlamentar i Vetëvendosjes dhe grupi parlamentar i LDK-s, kryetari i LDK-s është 11 me vota. Pra, duhet ta respektojmë rezultatin zgjedhor. Nuk mundemi ta shkelim vullnetin e popullit. Unë nuk po them që opozita është e parancishme, përkundrazi, kam bërë ofertë gjeneroze. Kryetari i LDK-s mund të bëhet zëvendës kryeministër, zëvendësi imi, dhe përveç se t'jetë zëvendësi imi, njëkohësisht t'jetë edhe ministri i punëve t'jashme, pra t'i kenë 4 ministri edhe të jetë zëvendës kryeministër, dhe jo vetëm kaq, ose ta ketë versionin tjetër, nëse nuk i pëlqen të bashkëqeverisë, ta bëjmë rokadën ku Lumir Abdigjiku ose dikush tjetër i LDK-s bëhet kryetar kuvendi. Besoni, Lidhja Demokratike e Kosovës, e cila është antare e partive popullore, IPP, nëse kryetari i LDK-s i pyet Partitë Popullore Evropiane dhe ju thot kryeministri Albin Kurti, që i ka 66 deputet mazhorancë, mu që i kam 15 deputet, ma ka ofru zëvendës kryeministrin edhe 4 ministri, edhe kam thënë jo, unë jam i bindun që ata s'do ta mirëpresin. Le ta pyes kancelarin Merz, le ta pyes kancelarin Stoker, le ta pyes Donald Tuskun, krejt që janë në IPP, le t'i pyes kryetari Abdigjiku, edhe le t'ju thot, a duhet ta pranoj këtë ofertë të Lëvizjes Vetëvendosje? Le t'i pyes miqtë e vet evropian, mos le të më pyes mua. Ose kryetari i PDK-s, Bedri Homza. Le ta pyes kryetari i PDK-s Bedri Homza Renew Europe, se është familja evropiane ku merr pjesë PDK-ja. Le t'i pyes ato dhe le t'i thot, a duhet ta pranoj pozitën e kryetarit të kuvendit? Do t'i thonë po, se është 1/3 e mazhorancës. A dini për shembull që unë i kam thënë kryetarit LDK-s Lumir Abdigjikut, eja lirisht në vend të Glaukut.
edhe hecim për para. Aglauku ka gati 4 fish më shumë vota se Lumir Abdigjiku. Pra proporcionet janë drastike. Oferta jonë është shumë gjeneroze. Por nuk janë të interesuar që të zhbllokojnë. Po sillen thosë është viti 2025, kur e mbani mend me ato seanca nuk votoi Albulin Agjiu. Ka kalu viti 2025, është viti 2026. Ama kryeministri Lidha Demokratike e Kosovës e Partia Demokratike e Kosovës i refuzon këtë ofertë që po i ripërsërit në sot. Po si është e mundshme që i refuzon? Për shembull Abdigjiku tha që unë erdha në takim me fol vetëm për presidentin, nuk erdha me fol për marrëveshje të tjera politike. Jo, neve na u ka thënë paraprakisht që ne nuk mund të bashkëqeverisim, sepse ju nuk mund t'i keni të 3 pozitat. E po nëse s'mund t'i kemi 3 pozitat, ja po i kemi vetëm 2. Plus që presidenti kur zgjidhet s'mund me qenë antar i partisë. Pra, nëse do ta kishin kryetarin e kuvendit, nuk do t'i kishim 3 pozitat. Edhe mos harroni, me datën 3 shkurt të vitit 2020, kryetari i kuvendit, Glau Konjufse, ja ka liruar vendin Vjosa Osmanit. E kemi bërë edhe më herët rokadën. Lëvizja vetëvendosje tashmë e ka bërë rokadën në shkurtën e vitit 2020 me LDK-n, duke ja dhënë pozitën e kryetarit. Pse kryeministri është kaq e rëndësishme pozita e presidentit, pse nuk po i mbani për shembull kryeministrin edhe kryeparlamentarin? Ama vesh pak, çka të bëjmë me rezultatin zgjedhor që mi kanë dhënë 51.1%? Për kryeministri ka Po jo, çka kupton, nuk mundesh me i dhënë dikujt. Ata nuk i kanë votat as me mbledh në shkrimet një kandidati. 22 deputet PDK-s nuk mjaftojnë për me apliku. Vesh pak, keni apliku për punë ndonjëherë. Prandani kur si ki dokumentat. E po thua hin punë, po ti si ki dokumentat as me apliku. Po dhe ju keni thonë që na kena garu për jo për president, për kryeministër. Po vesh një moment, mja dhon atij po thu. Se ka dhon populli o vëlla. Me gjet një kandidat. Po çysh mja dhonën kur se ka dhon populli? A kupton? Nuk demokracia nuk kupton vullnetin e popullit në epicentër. Jo pazarin. Unë jam super gjeneroz. Duhet t'i pyesni ata, çysh është e mundshme që me këta numra të ulët që i kanë, i bëjnë këto refuzime gjeneroze. Aty e keni problemin. Faleminderit shumë. Edhe pak ditë, a do të ketë tentime të reja për ftesë?